drejtë është hapësira e qytetarëve këtu në koha për të zgjuar me telefonatat e tyre, me shqetësimet dhe me opinionet që ata kanë. Kam pritur ndërkohë telefonata e parë në studio. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonjë, më thoni. Do e bëja thirrje të gjithë pensionistëve. Në festën e 1 maj të ngrihen të gjithë në protesta. Është një kategori që bën një jetë shumë të vështirë. Në rast të parë, vuan ekonominë dhe largimin e fëmijëve nga shtëpia. Duhet të çohen të gjithë të protestojnë, sepse është një kategori që ka punuar më shumë, i ka dhënë më shumë vendit në të shkuarën. Faleminderit, kalofshimi. Faleminderit edhe juve për opinionin dhe apelin tuaj. Do të pres një tjetër telefonat tani këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Yes. Mirëmëngjes, më thoni. Ja, unë për këtë kryeministrin e kam, si ka mundësi ky që vete qytet më qytet edhe thotë mos votoni për PD-n, votoni për mua. Çfarë ka ai? Neve e pam atë çalulje ishte ai. Ai la pensionistët po dergjen, pa buk, pa grem, nuk kanë lek të pagojnë drita uj, nuk kanë lek të marin i lachet. Si ka mundësi ai që deli i regjoksit ai? Prandaj populli duhet të vejgjisht i kokës, si do mos pensionistët dhe ata që janë me përkraje, duhet të mos votojnë për atë. Se aji nuk është njëri, aji vetëm ditë të këndoj talamar, që a këndon atje së të ti që ti pëllësasin, edhe zora, që a është kërë kryeministër, që që edukon fëmin aji. Nuk ka mundësi të edukon fëmin aji, aji duke si i droguar në mendja. Dhe kjo baluku që e nga pas të shoqet e tia, në të vejtë kërcen e baluku në tia, mos ashu njerëzit a ju, votoni për mua, votoni për mua. Qa janë ata se e meri Shqiprin, e qoj mu në ditë të zezet qoj, bashkë me Lalierin, që e ka berë Tiranë, ku është Tiranë e parë, kishëm qef të dinim në përpara. Tani nuk delë do vetëm palatë, vetëm gurë, vetëm mure, qa të bëshë? Edhe dele dhe a i vëtoni të të, edhe Lalieri të vëtoni për pësën. Qa pësën të vëtoni ne? Ne përvesim. Populli përvesim, gjysë e popullit. Më shiko ata ti që je prikë e një rava, ata që mere me e një ramën. Shiko popullin. E shtre që reko i popullit që përvesim për lëngon. Nuk një njëri jam këtu unë me të pagoj 70.000, 80.000 lek drita. Dalim aty polisa vetëm bambë ashtu gjoba se do Lalieri lekët. Nuk me ndonë një për pensionistët të ngrej një herë atër se kemi punuar 20 vjetë. Të rojmë neve me 120.000 lekë. A ka tru në kokës a i. A ishtë njëri a i. A i që ka si kafsh. Faleminderit zonjë për opinionin tuaj. Do të pres një tjetër telefonat tani nga qytetarët, hapësirën e tyre këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Provojmë përsëri me komunikimin e drejtë për drejtë me qytetarët. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zonjë. Jam në shqetësim, jam nga Rripi Fjerit, për tronën. Po. Vim në hipotekën e Fjerit, na thonë që nuk ka ardhur harta. Kjo pronë është Vjerit, ata brezi parë nuk e gëzoj këtë pronë. Po vetë buri im 70 vjeç, gëzoj as brezi dytë. Nuk e di pse s'na bëjnë dokumentat. E kemi me vendim gjyqi nga kthimi pronat, nga të gjitha, nuk marrin dot certifikatën. Nuk e di si funksionon, tani që kanë mbyllur dhe me këto online, asgjë nuk merr vesh. Të gjitha aplikimet i kemi bërë. Dhe më pyesin, na thonë që nuk ka ardhur harta zhvillimi. Kemi në qershor më prapë për një faturim. Kemi bërë disa heri faturime. Nuk e di kush do të gëzoj këtë pronën. Po qa kuptimi ka dhe kjo përgjigje që nuk ka ardhur harta? Nuk ka ardhur harta i bje që duhet të gjenë institucionet shtetërore harta. Në harta duhet këtë qenë aty. Nuk e dim. Është harta nuk ardhë nga Tirana. Tani, me qa harta shu bënë vendimi gjyqit, të kësimi, pronëve, gjitha. Me ato harta që kam punuar, nga tot në japin dokumentin. Ose në japin provizor. Nuk e dim, s'kemi asë një loj dokumenti, në vinë, se është një pronë godxha e madhe në pojan, në vinë dhe investitor që të financojnë, pa ta duan letra që kanë gjetur fëmijët që janë jashtë, ne pa letra nuk bëjmë do të asgjë,
Gojja të bllokuar. Pra ka edhe ka dhe vendim gjykate për atë pronzojnë dhe prap nuk kemi vendim gjykate të 2002-shit. Kemi dhe ngaksimi i pronave dhe nuk marrim asnjë përgjigje pozitive. Legjës të si bunkjer atje nuk të kondot njëri, ndo një që njofin si fjera që jemi, vetëm të përgjigje në këtejmë, po jo zyrtar. Faleminderit zonjë, faleminderit që e ngritët të shqetësim për shqetësimet e qytetarëve me kadastrën, zonja pra fliste nga fieri për një certifikat pronësie që nuk po e merë prej videsh për një pronë që ka në pojan të fierit dhe që argumenti pra ose përgjigje që i jep kadastra është që nuk kemi hartën, pra mungon harta e asaj zone, ati teritori. Do të kemi një tjetër telefonat tani në program, këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, zonjë, më thoni. Jam një qytetare këtë nga Belgina, po? Kam burin invalid dhe paga e invaliditetit, para 2 muajve që del 116.000 lek, tani e sulur ka arritur 76.000 lek. Imagino një invalid, merë 25.000 lek i lache, edhe pjesa tjetër i ngjelet për të ngrën buk, drita, uj e pjera. Tani, që bëhet me këtë gjë? Ma më vjen shumë keq, ngrien pagat e mjekve, ngrien pagat e policave, ngrien pagat e mësusave, gjitha administratës, kurse invalidve i ullet paraja. Unë nuk e kuptoj, ky shtet, do që të vdesin këta njerës, nuk e di, është absurditet. Tani të marri një mësus 700.000 lek, 800.000 lek dhe një invalid të marri 76.000 lek, ku merë 25.000 lek i lache, unë nuk e di pse kjo shtres, apo pensionistat për shumë, që marri nga 100.000 lek, pse kjo shtres të denigrohet në këtë falloj feje, nuk e kuptoj, zoti gazeta. Ku të rankojni, ku të dhem, ku të gjem këtë rrugëzidhje? Jam shumë e indignuar. Faleminderit zonjë që ngritët dhe ju këtë shqetësim, pra qytetarja nga Delvina e cila tha që pagesa e invaliditetit për bashkëshorti në shulur nga 116.000 lek në 76.000 lek dhe kërkoj pa tjetër me shumë të drejtë mbështetje për këtë kategori, pra reforma që përkryet reforma e pagave me rritje pagash për një sër kategorish, duhen parë pa tjetër edhe shtresat në nevoj dhe pensionistët që të kenë dhe ata një rritje të përfitimeve që marin. Do të kemi tjetër telefonat tani në program. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, si u gjerë zoti gazetar. Më thoni, zotëri. Një pensionist janë dhe unë për qarë halë janë, për vetëm për pensionet. Këtu marri pensione nga i shoficerat, marri nga 500-600.000 lek pension. Unë marri 110.000 lek pension. A është kjo një drit? A është drejt kjo ti mërë, zoti gazetar? Fundi fjallës e i oficeri ku ka darë në rogë, ka darë ka marrë 8.000 lek rogë në atë ko. Më këpton, ka jetur mirë në atë ko. Dhe kjo oficeri ka marru për luftë. A bëri në një luftë për 50 vjetë në inatë, u bërë në një luftë të provojsh kjo oficeri që merë kaqë pension më tani? Tani, nuk bëhet shumë krasimi që pse marin oficerët më shumë dhe ju merëni më pak. Puna është që ju që merëni pak duhet merëni pa tjetër më shumë. Pra nuk është kjo argumenti, sepse po t'i hymë kësaj. Për shumëll, duhet parë njerë se sa kontribute kanë dhënë këta oficerët që marin më shumë dhe sa kontribute keni dhënë ju. Pra, ju sa kontribute keni dhënë, qa pagë e keni pasur, me qa pagë e keni punuar? Unë kam punë me i pagë në atë korë, me i pagë 5.000 lek që kanë qënë, në ta kanë marë 8. Pikërisht, duke qënë se ju keni marë 5.500, në ta kanë marë 8, i bie që ata në kone tyre, kur kanë qënë të punësuar, të kenë kontribuar më shumë në skem. Dhe pa tjetër që në qofë se ti ke kontribuar më shumë në skem, kur delë në pension, përfiton më shumë. Kjo është logjika e skemës aktuale. Që i lapsi, si është i lapsi, që është prej kjo lapsi. Por, pa tjetër që për ju, pra pensionet duhet vendoset një nivel dysheme dhe të ngrien, pa tjetër. Një reform duhet bërë, sigurisht, dhe ju falenderoj për shqetësimin që ngritët. Do të pres një tjetër telefonat tani drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri.
Duhet të flas të lidhje me këtë. Po. Jeni drejt për drejt në koha për të zgjuar, më thoni zotëri. Është falminderes, trujt zoti. Alo. Po. Vetëm të lutem ule pak zërin e televizorit sepse ngatrohesh edhe bën interferencë dhe e kemi të pamundur të komunikojmë bashkë. Po, flisni zotëri. Alo. Po, ju dëgjoj. Dëgjoj, jam i pensionist. Po. Po në 100.000 lek pension, po do të gjosh me femini, se duhet vide e sunë të këmë kapur. Po në 100.000 lek pension, jam i smur me smurje të keshe, dhe gjëma me femini, vete ke spitali pa lek nuk më shetë që i me sy, fmit i kam jashta, ju lutem. Na je, ku të drejtomi këne sindikat që të marrë shvetën e për një majnë, të në gjenë pensionet. Imi në halu, jam se që më nesër, e s'ka mësi me më kuru shkur të sapi, nuk më shef një rikë e spitalet pa lik, harroje. Edhe nuk e di si t'ja bëj. A, mëna, ato sigurime shëqoj që anë do, që të dalin të protestojmë që anë ato sindikatat të më falqës. Ju kuptova, faleminderit zotri që ngritët dhe ju shqetësimin tuaj, pra ishte qytetari në vështirësi edhe ai me pension minimal prej 100.000 lekësh edhe tha që edhe kur shkojnë në spital për të kuruar nuk më shikon njeri pasi atje kërkojnë para. Do të kemi një tjetër telefonat tani nga qytetarët këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni zotri. Sa për pensionistat pyete një sa merë pensione ai sa. Po për kje puna për pakës si pension me ushtarakët. Ne minatorët kemi marrë më shumë se ata. Se ne na sinte muaj 16.000 leka në kone me rumit, e domeni 7.000 leka pension, se më tepër si jepte aju. Po të kishë dhe luftës me një 8.000 leka. Ta shi unë marrë 197.000 pension. Me 25 vjetë në tokë. Ushtaraku, kam një shembull tu që kam në palat, 4 muaj kapterë aju me 400.000 leka. 4 muaj e vesh kapterë, kote fundit. Edhe me 400.000 leka. Dësa unë që kam të gjak në minirë, ma 197.000 leka. Si që ka e drejtë kjo? Se ligji ati me rumit e kishte 10 e 11 muaj në tokë, dine në pension direkt, do më thëmë dine 50. Edhe me 7.000 lekshin. Ta që si, që kuptimi ka kjo me ushtarakun? Po të marrës një status që ka 25-a. Dhe më që gjenë 1.125-ën, deri të ashtë me 2023-ën, sa ushtarak janë vrarë dhe sa minatori janë vrarë. Dhiri në një status, edhe jetë anë i kërë ministrit, që ka që ushtarak janë vrarë që ka 25-a dhe ka që minatori janë vrarë, për ditë po vitë e minator mërë. Edhe kërë nuk e për statusin e minatorit. Jo, jo, jo. Në qofë se botonë një partin demokratike, nuk u kini fonde bashkipë, dhe të janë të presë. Po po e apë një varin bashkipë. O, pjavarin edhe të këpose të pasisë, si pas mendimit atia, që i pat mendim aju, që këj minisën në denë me talavatë. I operuar aju gjoja ga pandesiti dhe në denë në talavatë, në lotat e me njëzit, talet me njëzit, talet me poplin. Në që ose këj popli aje votën tur të kene, flamat i aje të këpose gjallë të gjanë. Faleminderit zotri për opinionin tuaj edhe për shqetësimin që shprehet, do të kemë një tjetër telefonat tani, këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thonë e zonjë. Qështë e bëjtë, mirë? Mirë. Do të flasim i qikë për atë Eliramën. Po. Se kur flasim ne që shajnë salion, ju e mymi telefonin. Ju lutëm telefonin, mos e mymi. Jo, jo, ne nuk mbëjmë telefonin. Si që për e gruja, ka 5 minuta e gruja që fletë shajnë Eliramën, droga zhi, turbë maj mashtë, atë kërë ministri. Për pensionet, për dhe gja, pa nuk shafë kërë ministri. A turp, pësa ka ba shumë për mine. Shumë ka ba. Ne që kemi pensionetun të aqë punë kemi ba, djallë. Aqë punë kemi ba. A turp, që një gjithë në ishe moshe vjetër, shanë të papikë për, në nuk shajnë fali. Asë një nuk shajnë. Pra e që një të gjishin ati, a turpi ati. A turpi ati që një të gjishin dhe të bulevartit. Në gjitha peta dhe, për shash kërminis në Shqipëris, ju e mani telefonin, atë ndjoni, qasa e maska e lukë, kush e shanë kërminisin, mjubja telefonin.
Po pse, gjithë se cili ka opinionin e vetë zonjë, por paganuar në fyrje. Nuk kooperativa bëjë, a i të marim në kooperativa. Se në a i tjerë më shumë se kanë punu, kanë qënë oficera, drejtora, drejtje, a turp e sa, kërministri, a turp. Dakord. Në gjuhë plaka jo. Me ju, ju falenderoj për opinionin tuj, ju falenderoj për opinionin, do të kem një tjetër telefonat, drejt për drejt në koha për të zuar hapësira e qytetarve me thirrjen që i bëjmë her pas here qytetarve për t'u përmbajtur edhe etikës, pra për mos kaluar në fyerje apo sharje personale. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, më thoni. Edhe unë po flasëm, ta kënë edhe më të flasë, për zotën, jem ljohë se dash me edhiromen. Po. Jem ljohë me ta, se dele bat të lavama për Shqipëri, ma mirë të shofin spitalet, shofin shkollat, shofin rrugë, shofin ujtë, shofin dritat, po për një emë, zdo zhënë të rritën, të rritën, shkën me vlejë kile kip, është 1500 lekset, shkën të vlejës një kile dhe mata 2500 lekset. Ka dhe le botalava në përshetni, hajde tonë shazemen. Ma mirë të qojnë popët pensionistave, ata qënë në përkërë të epin lek, e të shikojnë për ta, sa dhe le bakë të ime në përshetni. Ku t'i pojnë që atër po e hamë zemen e po shkojnë mashtina. A i që e botë ati, a i shokur kushe. Mirë përshem. Falemderit, zonjë, për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonata një këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirë mëngjes, urime për emisionin. Më thoni, zotri. Unë po dëgjoj që ankohen dhe gjithë për pensionet e ushtarakëve. Pensioni në demokraci drejta nuk fitohen me telefonata. Fitohen me gjykata, fitohen me demonstrata, fitohen me kërkesa ndaj shtetit e kuptonave. Po sepse kanë të ulta ata, duhet t'ja ulim oficerat e tani pensionin? Jo, pra, edhe unë këtë i thash paka shumë një qytetari. Jo kuptova. A i bëhet një kalkulim mbi bazën e kontributeve. Ndoshta ka vërtet nevoj për një reformë, për t'i parë gjërat pak më thellë. Pra, për të gjithë dhe për të bërë një, për të vendosur një dysheme, që për poshtë një shifre të caktuar në mosket më pensione nga 100.000 lekë, sepse me 100.000 lekë njerëzit nuk kanë se çfarë bëjnë realisht. Shumë e drejtë. Po ama unë i kam qenë oficer dhe kam shërbien ma i të mërrit. Kam dhe njërë 5 vjetë atje, me antenë rrufe pritëse, nga shkarkimet. Edhe këmë thot mua të anej që ti ta marsh pensionin njësoj si unë, ose se ta marsh ka i të matë. Urime për emisionin. Faleminderit për opinionin tuaj, do të pres një tjetër telefonat, drejt për drejt këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, desha me gazetarin. Po, jeni drejt për drejt, zonjë, me gazetarin në koha për të zgjuar. Më thoni. Mirëmëngjes njëherë, edhe unë kam problemin për punën e pensionit, jam një pensioniste. Dhe me një të punosh 35 vjetë punë, e të mohojt, të marrë 72.000 lekë, pa shtesat e VKM-ve që ka shtuar qeveria, flasim pension bazë. Që ka dalë nga sigur më shëqërë bazën. 82.000 lekë, 35 vjetë punë. Pra, a ka më turë për kë, për shtetin, a nuk e di kush e ka, a për sigurimi shëqërore, a drejtoria e drejtorisë të sigurimi shëqërore këtë e din ata. Po, 82.000 lekë dhe jam në proces gjysor, kam 10 vjetë dhe pengesën kam nga sigurimi shëqërore. Kjo është skandaloze. Për çfarë jeni në proces gjysor? Për arsye se mi kanë mohuar 7 vjetë punë. Pra nuk ju njohin 7 vjetë punë. Po, e dyta, që i kam me librezë, nuk i kam me dëshmimtar që kam danë në përgjyje edhe kam me librezë pune, të vullosu dhe të firmosu me vullë të njohëm. Dhe nuk i njithë sigurimi shëqërojë 7 vjetë punë. Ma gjenoj e tashi. Pa le për të tire për shumë që i kam me dëshmimtar që kam danë, që fa heqin ata. E dyta, ku mund të zgjithën këtë, që mua sigurimi shëqërojë me kanë mohua 7 vjetë punë edhe me zvarit e gjyjet. Unë jam në një mohë shumë të madhe. Kur do më japi mua gjyji, e kam në apel tash i Tiran, kur do më dali dita i gjyjit kur të vdes, jam 72 vjeqe. Kur do më hapet se anta gjysori që unë të shkoj në gjyjt, në gjykat në apelit të Tiranës, administrativit të apelit, ku të shkoj? Do roj unë e së rezem? Po ose vitin tjetër do jem gjallu në?
Prandaj mua, ma do mi, ni kam 17 vjet, do mi vjedin prapa ta. Se fëmijët e mi nuk kanë të drejtë të marrin pensionin tim, apo jo? Patjetër. Faleminderit zonjë që ngritët shqetësimin tuaj, pra ishte qytetarja i cili ngritet ajo shqetësimin e pensioneve, pra. Kjo është turpima, kjo është turpima, turpima. Po edhe pjesën e mosnjohjes së viteve të punës është në proces gjyqësor, pra për 7 vite punë, por që nuk i del data në gjykatën administrative të apelit Tiranë. Kjo për shkak ngarkesës madhe të çështjeve tashmë edhe me hartën e re gjyqësore do të ketë vetëm një gjykatë administrative apeli për gjithë Shqipërinë, ajo e Tiranës, e cila patjetër që do të ngarkohet edhe më shumë me çështje. Një tjetër telefonat tani në program këtu në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Të lutem ulje pak zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt nëpërmjet telefonit. E ulë. Jam një pensioniste. Po. Jam diabetike, jam dhe invalide, mas i kam dalë pension. Kushtu në ndimon, ne nuk e kuptoj këtë, me 160.000 lek pension, unë ma 95.000 lek shkarkusin. 57.000 lek marë të diabeti, që i marë me lek të gjitha, dhe fishat të shtina japin, një kutu i fishat për 4 muaj. Duke më shlogaritur, i lasë të tjera, që i marë pension, gjitha me lek, se kam shumë probleme, me zemër, me veshka, unë nuk e kuptoj. Po mirë, ilaçet për diabetin nuk ju rimbursohen? Nuk rimbursohen sepse më janë dëmtu veshkat. Është dëmtu zemra, edhe tashti i marrë me lekë që të gjitha ilaçet e reja që kanë dalur. Kush mendon për ne, që kemi punuar dhe ne, pensionistat? Ashtu ishte sistemi, mirë se në ndorën me 60%, dhe nuk ishte për fajn tonë, për fajn e shtetit të ufri sistemi. Se kuptoj të ashtu kush me ndonë për ne. A duhet e ne pensionistat në karoz dalim ati në protesta, nuk e kuptoj. A të marim bukën e kësë mi dhe që fëmit një është pun, tjetër është pa pun. Faleminderit zonjë që edhe ju e ngritët këtë shqetësim, pra qytetarja edhe ajo në vështirësi për shkak të pensionit të ulët, por ndërkohë për shkak të kostove të larta që ka kryesisht për ilaçet, si që ta zonja, edhe me kompensimin pra që i është bërë fishave të diabetit si shta jo, jepet vetëm një kuti me fisha për 4 muaj. Do të kem një tjetër telefonat, alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Edhe unë jam një pensionist, po. Edhe kam paguar muaj për muaj nga 120.000 lekë kontribut. Mirë, po këtu problemi është, nuk është se ke vitet, dakot edhe vitet e punës i kam, po këtu problemi është vlerësimi i kontributit, sepse mua shteti ma vlerëson kontributin me 5 lek, një gato 5 lek shatë të vogla, dë bardha, nuk janë këtu për vitet edhe kontributet, kontributin dakot, po si ma merë ti, dhe qa vlerë me vlerëson ti mua kontributin, sepse mua ma vlerëson kontributin ti me 5 lek, kurse aty tjetrit ja vlerëson të zëm me 50 lek, me 100 lek. Neve na e pensionistave as 5 lek në dit, 5 lek, një 5 lek. Kurse unë kam derdhur 130.000 lek muaj për muaj. Edhe martë është sot 110.000 lek. Kjo është vlerësimi. Nuk janë aty se dëgjoj është kontributet. Dakord kontributet. Po vare se si ti ma vlerëson kontributin mua. Pa tjetër sepse është bërë një formulë, është një skem që duhet ta shpegojmë vetë ekspertët e ISTSH-së edhe ekspertët e pensioneve. Ata që kanë punuar për para viteve 90 kanë vlerësim tjetër dhe ata që kanë punuar pas viteve 90 kanë prap koeficient tjetër vlerësimi. Është e ndërlikuar dhe të pak të mendimi im është që duhet bërë një reform e gjithanshme për t'i prekur gjithë qytetarët edhe për të vendosur edhe një shifër minimale që poshtë asaj pastaj mos ketë asnjë pension as në qytet edhe as në fshat. Faleminderit zotri, faleminderit për opinionin tuaj, po shkojmë drejt fundit minutazhit në program, ndoshta telefonata e fundit. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjes, zoti gazetar. Të lutem ulje pak zërin e televizorit, komunikojmë drejt për drejt nëpërmjet telefonit. Gjo këtu në me, i bëjësire i qytetit Kavajës votojnë fisnik qosjet. Një djali mirë, një djali pa për lymë, një djali pa për vumë, një djali me një bagash mëllë, një djali 24 karat muslimon, pani ta votojnë fisnik qosjet, është shumë qënë punëtore. A i tjetës ka priti njëri në zyrë. A i kërëtare që vazhdo këtë,
se s'ka boj trek, s'ka boj pun, s'ka priti person. Unë këm pas halë shumë atje, asë i e s'ka priti dy. Pari, fisik qo dhe i ka vu gjokës, i ka vajës dhe dhe të regulloj, dhe të boj, ta mos i që është për të bo. Faleminderit për këtë apel që bët, do të ishte dhe telefonata e fundit në program për ditën e sotme. Faleminderit gjithë qytetarëve që ndërhyjnë me telefonatat, me opinionet e tyre, faleminderit që na ndoqët.